Zhvillimet duket se vinë të vrullshme nga Kosova, është përhapur kudo jo vetëm në hapësirat shqiptare të rrjetit ajo deklarate bërë publike nga Prokuroria Speciale e Hagës në lidhje me akuzën që është ngritur ndaj zotit Thaçi dhe zotit Veseli, një akuzë e cila do të vlerësohet tashmë nga gjykata nëse do t'i marrë edhe të pandehur apo jo Thaçin dhe Veselin, një akuzë që përveç se shumë e rëndë flet për gati 100 njerëz të vrarë nga ta dhe të tjerë në shkeljet ligjeve të luftës. Ajo deklaratë thotë se po bëhet publike tani, është ngritur që në prill akuza, sepse të dy po përpiqen që ta pengojnë punën e gjykatës dhe prokurorisë speciale. Tani tempizmi ose faktori kohë është e bën të diskutueshme bërjen publike të këtij fakti tani. Ngjarjet zhvillohen kohë dhe në hapësirë. Dhe pse ju e vut re me shumë saktësi që kjo është një akt akuze dorëzuar 24 prill 2020 dhe gjykatësit paraprak, i cili shqyrton nëse kjo akuzë do të përfundojë në një seancë gjyqësore apo mund të konsiderohet e pa bazuar dhe të mos ketë asnjë vijim gjyqësor. Dhe bërja publike tani në një farë mënyre kompromenton atë qasjen ngushtësisht profesionale të kësaj akuze. Në ç'kuptim? Çfarë ndodh tani? Tani praktikisht po fillojnë negociatat e Brukselit. Negociatat e Brukselit sigurisht janë të ejten dhe të shtunë janë negociatat e Washingtonit. Në qoftë se nisemi nga përbërja e tyre prokurorëve, të cilët janë kryesisht evropian, gjerman dhe të Bashkimit Evropian, ngjan lehtësisht e supozueshme që nuk kemi të bëjmë me një qasje politike europiane, e cila synon që të sabotoj deri diku atë që do të zhvillohet posaçërisht në Washington. Të atakoj praktikisht të dy ata që janë pjesëmarrësit kryesor, zotin Thaçi dhe zotin Vučić. Zotin Thaçi sepse është bërë, domethënë ju thoni që është bërë publike sot për arsye politike. Argumenti që ju kështu bëkan dhe këta? Argumenti që ju përmendët në fund, sipas të cilit ne po e bëjmë publike tani sepse zoti Thaçi dhe zoti Veseli janë duke u përpjekur që të pengojnë funksionimin. Ka pasur disa lëvizje apo jo? Por ky është një argument ngushtësisht politik, ky nuk është një argument penal. Pra, unë po ta bëj publike akuzën tani, pse se bëre po themi në maj, pse se bëre në prill, sepse kemi një letër për shembull të sekretarit amerikan të shtetit Pompeo, e cila është më e hershme. Nëse e mbani mend ose për ata që nuk e mbajnë mend, ka një letër të sekretarit amerikan të shtetit Pompeo drejtuar zotit Thaçi, e cila është më e hershme, ndoshta e shkurtit dhe e marsit, e cila në fakt është në përgjigje të një letre që zoti Thaçi ja dërgon diku në dhjetor, ku i thotë që ligji për gjykatën speciale është një ligj që duhet shfuqizuar sepse është një ligj që na dobëson ne, se është një ligj i padrejtë etj etj. Pra amerikanët kanë reaguar ndaj kësaj përpjekje të zotit Thaçi për ta shfuqizuar ligjin shumë herë. Prokurori special, nëse është europian, nuk e di gjerman apo se kush, nuk po i shohim emrat, ka reaguar tani. Koha e zgjedhur është qartësisht një kohë e cila koincidon me zhvillimin e negociatave posaçërisht negociatat të Washingtonit. Kjo është një luftë BE-SHBA. Absolutisht, unë e shoh në këtë këndvështrim. Kushdo që prezantohet me këto dy këndvështrimin juridik, emra tani. Gjithmonë analiza ime është ngushtësisht personale, individuale dhe është e kufizuar për shkak se unë nuk kam akses në shumë informacione. Që ta mbarojmë, që i thot çfarë? Domethënë, nëse ky është një përplasje BE-SHBA, çfarë i thot BE-SHBA-s me këtë? Eksaktësisht. Ja, do të lejë që ka do një moment që evidentuat që në fillim që thatë që akuzohet jo për 100 vrarë, fakt për 100 krime, në të cilat ka më shumë se sa 100 vrarë. Ai thotë, për 100 raste kriminale, në të cilat kanë humbur jetën qindra viktima shqiptar, rom, serb apo rival politik. Pra, janë më shumë se sa 100. Këtu ka një moment tjetër nga këndvështrimi juridik, i cili gjithashtu e bën të diskutueshme akuzën. Cili është momenti? Duket që në qasjen e kësaj prokurorie ka fituar pozicioni sipas të cilit
çdo krim i kryer nga supozuar i kryer nga UÇK-ja në të gjithë territorin e Kosovës mund t'i po themi t'i vendoset në kurriz drejtuesve të saj, përkatësisht zotit Thaçi dhe zotit Veseli që ishin drejtuesit politik, jo ushtarak në fakt, të UÇK-s, sipas parimit të zinxhirit të komandës të një ushtrie të rregullt. Pra, ti nuk mund edhe të mos ta dinje, por ti për shkak se ishe në krye të këtij zinxhiri komandues, ti mundet edhe ta pengoje. Është parimi që është aplikuar për Miloševićin dhe mbi bazën e cilit ai është fajsuar për vrasjen e mira e civilëve shqiptar. Në rastin e këtyre të dyve, me këtë e mbyll këtë, po themi këtë excursus, këtë udhtim juridik, në rastin e këtyre të dyve, gjykata ndërkombëtare e Hagës për krimet në ish Jugosllavi, në rastin e Limajt dhe në rastin e Haradinajt, e ka marrë për të mirë qenë pozicionin e mbrojtjes së tyre, sipas të cilit ushtria shqiptare e Kosovës nuk ishte ushtria e rregullt. Përpasoj, një krim që mund ta ketë bërë një ushtar i thjesht në një pikë të caktuar të territorit, nuk është një krim i cili mund të fajsoj komandantët e saj. Po le ta mbyllim me një parashikim ndoshta sërish tuajin. Ky zhvillim i qëllimt, me sa kuptoj nga analiza që bëni ju. Unë e shoh të tillë. Kuptoj. Si do të ndikojë në bisedimet? Është një goditje fortë, posaçërisht për bisedimet e Washingtonit, sepse unë imagjinoj që edhe për zotin Vučić kjo është një presion i madh, sepse zoti Vučić ka të vështirë përpara opinionit publik të vendit vet që në momentin kur bashkëbiseduesi i tij akuzohet nga të huaj, nga të tretë, nga perëndimor, nga evropian, edhe ai mos detyrohet që të mbajë një qendrim për bashkëbiseduesin e tij. Ky është momenti i parë. Momenti i dytë është që, domethënë, kjo është qartësisht, unë e gjykoj, qartësisht një sabotim për bisedimet e Washingtonit, sepse ai që është interlokutori më i rëndësishëm, zoti Thaçi, i cili është i përfshirë bisedimet për Kosovën që nga 1999, kur ishte 29 vjeç. Pra njëri që praktikisht ka negociuar në gjithë marrëveshjet e rëndësishme për Kosovën, është fajsuar në mënyrë të tillë. Kjo është dizekuilibruese për një njerëz si ky. Në një farë mënyrë vërteton një pjesë të akuzave që kanë bërë qoftë edhe Berisha, për shembull, që i ka thënë që shiko se Haga, ku diun se çfarë. Po për të dy është përmendur emri në Kosovë shumë herë. Po, për ngjarjet veçanta. Mirë po. Ku ka marrë pjesë personalisht. Është çështje kohe, sepse siç thash, nëse nisem nga këndvështrimi ngushësisht juridik, unë e shoh të vështirë që të ekzistojnë fakte të cilat të fajsojnë drejt për drejt këta dy individ. Me parimin e zinxhirit komandimit dhe mund t'i fajsojnë. Dakor, po i lëm këta të dy, se Kosova mund nxjerrë një Thaçi dhe i Veseli tjetër nesër. Çfarë do t'i thotë Brukseli Washingtonit është pyetja ime. Shko, unë po edhe një herë përsëris, kjo është një çështje ngushësisht analitike, nuk ka lidhje me rolin tim si këshilltar i dikujt në Kosovë, ngushësisht e ime. Po, që këshilltari i zotit Pacova. Po, bashkimi Evropian nuk e ka pëlqyer faktin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë marrë iniciativën në këtë rol. Ky është nga këndvështrimi i Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian e ka bërë qartë këtë Borrell, e ka bërë qartë Macron, e ka bërë qartë kancelarja Merkel në bisedimet me zotin Kurti, apo dhe me zotin Hoti, duke thënë që bisedimet e vërteta të strukturuar, dialogu i strukturuar është ai që ka nisur në Bruksel. Edhe në pikpamje të së drejtës ndërkombëtare, dialogu i Brukselit është një dialog i përcaktuar nga një rezolutë e OKB-s e shtatori 2010. Në shtatori 2010, Asambleja e Kombeve të Bashkuara, duke mirëpritur një mendim këshillimor të gjykatës së Hagës, e cila tha që pavarësia e Kosovës nuk e shkel drejt ndërkombëtare, ajo gjykatë u thirr nga vetë Serbia, Asambleja atëherë tha që duke u nisur nga ky vendim, nga ky mendim këshillimor në fakt, duhet të fillojë një dialog midis dy palëve i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Pra, kjo është rruga në cilën ka kaluar ose duhet të kalojë fati i Kosovës në pikpamje të integrimit të saj në organizatën ndërkombëtare në OKB përkatësisht. Mirë po, e vërteta është që hyrja e Shtetet Bashkuara të Amerikës në fushën e lojës e ka energjizuar dialogun. Çdo thotë kjo. Kemi një letër të presidentit Trump, drejtuar dy presidentëve, Vučić dhe Thaçi, e dhjetori 2018. Që prej atij momenti, ku ai thotë uluni në dialog,
hajde një firmosën marrëveshjen te unë, Po. bëjmë një ceremoni të madhe, me njohje reciprokesh në themel të kësaj dialogu tuaj, që nga ky moment kemi angazhim të Francës dhe Gjermanisë. Kemi angazhim vetë parë, presidenti Macron thot, unë kam summit në 17 korrik. Summit që duhet të ishte bërë një vit më parë. Pra kemi lëvizje në këtë nivel të çështjes së Kosovës dhe sepse është kuptuar që Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk duhet lejuar këtë, madje jo Shtetet Bashkuara të Amerikës, por presidenti Trump. Kjo unë e gjykoj që nuk është thjesht dhe vetëm një rivalitet euro-amerikan, po është një lloj hakmarrje e presidentëve Macron, kancelares Merkel ndaj presidentit Trump, nëse duam, sepse një sukses eventual i tij është një kartë plus në fushatën zgjedhore që tashmë ka nisur Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, loja është pak më e gjerë, kështu siç e shohun, dhe janë vendosur që të goditen lojtarët më të dobët. Do të citoj dikë, po në fakt ai dikush nuk pretendon copyrightin për të se është populli, që thotë kur zihen atlarët, shkelmat i han gomarët. Atlarët janë ato kuajt e mëdhenj. Dhe kur zihen ata merren vesh me njëri tjetrin. Por ata që janë poshtë, ata do vuajnë pasojën e kësaj. Kështu që ky është sinteza e gjithë asaj që tham. Ne në nivelin e gomerëve duhet kuptojmë çka ka ndërmend kuajt që të dimë të ruhemi të paktë. Po, sepse ata do merren vesh me njëri tjetrin. Nuk pritet të ndodhë ndonjë luftë midis Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Por ama ata që janë lojtarët e vegjël duhet kujdesen, zoti Thaçi, që të jemi të sinqert, e ka tepruar pak me kundërvënien ndaj Bashkimit Evropian. E ka nëmbletësuar, po themi deri diku rolin gjerman, e ka nëmbletësuar rolin e të dërguarit të Bashkimit Evropian ndaj Çak, duke thënë që Shtetet Bashkuara të Amerikës, kjo nuk i ka pëlqyer gjermanëve, të cilët posaçërisht nuk kanë marrëdhëniet më të mira të mundshme me zotin Thaçi, por kjo është një histori e gjatë. Flasim pak, po, Paruca. Po, këtu qëndrojmë. Jo, kam një pyetje për këtë çështje. Zoti Pacolli ka bërë një propozim, ish ministri i jashtëm i Republikës Kosovës, ka bërë propozim që duhet ishte mbledhur kërkesë